Shuhet një nga legjendat më të vjetra dhe më të njohura të futbollit shqiptar. Sabri Peqini mbyll syt në moshën 94 vjeçare pas një sëmundjeje të rëndë. Njeriu i shquar i sportit në vendin ton ishte i lidhur me Dinamon që në themelimin e klubit në 1950, duke qenë brezi i parë i bluve të kryeqytetit. Ai fitoi 4 tituj kampion radhazi, si dhe 5 kupat Shqipërisë apo siç quheshin atëherë të Republikës. Sabri Peqini po ashtu u shpall kampion si trajner me Dinamon në vitin 1975. Për ekipin kombëtar ai luajti 3 ndeshje deri në vitin 1952, në një kohë që nuk kishte shumë aktivitete ndërkombëtare. Peqini njihej si një nga lojtarët më të fuqishëm të brezit të tij dhe për këtë arsye i vun Novkat, Traktori apo Tarzani. Ai ishte thuajse i vetmi lojtar i brezit të tij që jetoi kaq gjatë dhe deri park ditë më parë ishte aktiv duke u takuar me shokët e miqtë në zonën pranë sheshit Avni Rustemi në kryeqytet.